Organizata botërore e shëndetësisë nuk e di se kur do të përfundoj pandemia e koronavirusit, por supozon se sëmundja do të vihet në kontroll brenda 2 viteve. Kumtoi pres shërbimi i kësaj organizate. Sot bën saktësisht 6 muaj që kur OBSH-ja shpalli pandemi. Megjithëse organizata fillimisht e konsideroi paraqitjen e virusit COVID-19 si pandemi me disa vatra. Nga kjo pikpamje, nuk mund të themi kur do të përfundoj pandemia, por është e mundur që me përpjekjet globale dhe teknologjinë moderne, ajo të vihet në kontroll për disa vjet, qëndron në komunikat. Nga OBSH-ja thonë se shtetet duhet të përqendrohen në 4 prioritete: parandalimin e përhapjes së virusit, aftësimin e njerëzve për të mbrojtur veten, bazat e shëndetit publik dhe mbrojtjen e kategorive të cënueshme, përfshirë të moshuarit dhe personat me aftësi të kufizuar. OBSH-ja gjithashtu beson se 6 muaj pas shpalljes së pandemisë, virusi mbeti infektues në të njëjtën mënyrë. Viruset njerëzore mund të përparojnë duke u bërë më pak apo më shumë patogjen. Në bazë të evidencës aktuale, në më shumë se 80.000 mostra gjinomike, është vërtetuar që transmetueshmëria dhe shpërcia e virusit nuk kanë ndryshuar tekson në OBSH-ja, duke shtuar se ndryshimet tek virusi vazhdimisht përcillen. Sipas Organizatës Botërore të Shëndetësisë, megjithse COVID-19 është një virus i ri, tani dihet shumë për të, që nga nisja e pandemisë regjistrohen rreth 28 milion persona të infektuar, ndërsa numri i viktimave është shumë pranë 1 milionit.